të kemi më shumë harmoni në shtëpi? Si të kemi harmoni në shtëpi, në fakt, nuk është edhe e komplikuar, por nuk është as e lehtë për ta zbatuar. Spari duhet të dimë në njerëzit që pa marrë parasysh kushdo qoftë i familjes apo i huaji, secili prej neve jemi unik, që do thotë ne jemi ndryshe, secili prej neve, si nga pamja e jashtme, po ashtu edhe nga mbrëndia jonë. Pastaj secili vjen me një energji të caktuar në këtë botë. Kjo është pika e parë që duhet ta kuptojmë për të pasur një harmoni të shëndetshme në shtëpi. E dyta, dashuria gjithmonë është në fakt ekziston në një shtëpi. Gjithmonë. Por çfarë dashurie është ajo në të vërtetë? Pra e dyta, duhet ta kuptojmë që nëse vërtet e duam një njeri dhe sidomos atë të familjes, le ta duam atë sinqerisht pa asnjë lloj pritshmërie. Në të shumtat e familjeve mbizotron dashuria me kushte. Pra, në momentin që nuk e ke kryer një obligim ose një punë, menjëherë vërshojnë apo bombardojnë kritikat. Dhe këtu vetëm fillon ajo gryrja mes njerëzve, do më thonë mes familjarëve. Pse e bëre, pse se bëre. Jo është dashta bësh ti, jo dashta bësh ti. Pra, menjëherë nga dashuria, ata vetëm bien në rolin e fajtorit, pra shkojnë duke e fajsuar njëri tjetrin, në vend që ta duam e bëri apo se bëri, sepse dashuria duhet jetë vërtet pa kushte. Pastaj, e treta është komunikimi. Sa vërtet sinqerisht prej neve komunikojmë në mënyrë të duhur mes vete. Në ditët e sotme, në ditët që janë mjaft të lodhura, shtëpia në fakt duhet të jetë vendi më i fundit ku njeriu duhet ta pushojë shpirtin e vet, trupin e vet dhe mendjen e vet, trurin. Pra, sepse gjatë gjithë ditës ne jemi në veprime. Ne jemi duke kryer obligimet e jetës. Dhe shtëpia është një vend, është një tempull ku duhet qetësohet pra. Apo, natyrisht, edhe të shkëmbehen pak përjetimet e ditës mes familjarëve. Por me që ngarkesa është shumë e madhe, njerëzit sot janë shumë të acaruar nga obligimet e ndryshme, nga obligimet e jetës, dhe sidomos nga dëshira për të arritur qëllimet tona. Kur kthehemi në mbrëmje, jemi të lodhur, të stërlodhur ndoshta. Dhe vërtet, sa është masandej këtu durimi? Shumë pak kemi durim. Pra, bim në shtëpi dhe natyrisht duke e ditur se ne kemi familjar tek shtëpia, është partneri, partnerja, fëmijët, ndoshta ti i lodhur, por partneri ka nevojë të bisedojë me ty diçka dhe ti fare nuk ke durim dhe menjëherë ndoshta edhe injoron apo injorohesh ti. Dhe këtu pranaj vetëm fillojnë ato acaritjet, plasaritjet mes njëri tjetrit, s'po më dëgjon, ti s'ke kohë për mua, unë nuk mund të flas me ty, ti mua nuk më kupton, dhe kështu me radhë dhe kështu pra futemi në probleme në mënyrë të pavëdijshme. Pra, këtu nuk ka vend për komunikim. Dhe kur nuk komunikojmë mes veti, ne njëri tjetrit as nuk ja japim hapësirën për të kuptuar se si ndihet personi, për të kuptuar se si është emocionalisht ai person. Pra gjatë ditës ne thjesht veprojmë, funksionojmë, mbarojmë detyrat tona, kemi përjetimet ndryshme, ndonjëherë të mira, ndonjëherë të këqija dhe thjesht kemi nevojë dikun të shkarkohemi, të flasim pra me tjetrin.
ta kuptojmë njëri tjetrin, ta pyesim njëri tjetrin, si ishte dita jote sot, sa të flasim për emocionet, çfarë të bëri me u ndi mirë, çfarë të bëri me u ndi keq, pra një farë lloj bilanci me njëri tjetrin. Por me që s'kemi durim, pra, jemi të lodhur, të stërngarkuar, ne thjesht injorojmë njëri tjetrin dhe këtu pra ndihet automatikisht ajo ignoranca e njëri tjetrit që thjesht vërtet shkakton dhimbje emocionale. Pas kjo pra, të kuptojmë sa më shumë njëri tjetrin dhe sa më shumë të flasim për emocionet. Masa ndej, pika e 5. Shtëpia duhet të jetë një vend ku ti të ndihesh i lirë. Pra, në vend që të pritosh, të kthehesh në shtëpinë tënde në mbrëmje, shtëpia duhet të jetë një vend ku ti të kthehesh me një kënaqësi dhe me një lumturi të madhe në shtëpinë tënde. Sepse aty ti do ta kuptosh, do ta dish se ti do jesh vetja jote. Se ti e din se aty ka njerëz që të presin dhe të kuptojnë dhe mund të flasësh pra me ta, mund të hapësh me ta, mundesh të jesh i lirë tek ata. Por çfarë ndodh tek shumica e njerëzve? Për fat të keq, ne nuk e kuptojmë njëri tjetrin. Nuk ja japim njëri tjetrit lirinë e shprehjes. Pra, sa po të fillojmë bisedojmë, me njëherë, sepse prap po lidhi me emocionet, nëse dikush ka pasur një ditë me të lehtë, dikush me të rëndë, dikush ka përjetuar diçka me negative, dikush me pozitive, edhe thjesht ne jemi njerëz dhe emocion do të thotë energjia në lëvizje, ndoshta edhe hiç pa asnjë lloj veprimi nga bota jashtme, ndoshta edhe hiç pa bërë asgjë, ne thjesht nga ky moment në tjetër moment mund të ndihemi mirë apo mund të ndihemi keq. Dhe kjo në fakt nuk ka të bëjë asgjë me personin përballë apo me familjarin tjetër, por thjesht ndihemi ashtu. Por me që nuk e pyesim njëri tjetrin se si ndihesh, dhe nëse tjetri pra emocionalisht është në një shkallë më të ulët, ky personi tjetër me njëherë e kërcënon apo e kritikon sepse ti po je kështu me mua, çfarë sjellësh kështu, je pa respektueshëm, ti s'më don mua, dhe masandaj mendimet hapen në të gjitha anët dhe njerëzit në mënyrë të pavetëdijshme, familjar, pra futen në probleme të panevojshme. Në fakt, këto probleme vetëm krijohen se nuk ekzistojnë fare, por që nga frika, sepse çysh e thash edhe më herët, dashuria është gjithmonë këtu. Por mendja, thelbi në fakt, vetja jote e lartë e din çdo herë që familjarët e tu janë aty për ty dhe të duan pa mos. Por çdo herë mendja është ajo që analizon shumë dhe që ka shumë shpejt frikë se ndoshta nuk më duan mua. Dhe këtu pra futen njerëzit në probleme, në mënyrë të panevojshme, pra probleme që janë të krijuara nga racionalja, nga mendja, nga frika e saj për mbijetesën dhe për t'u pranuar ashtu se si është. Pra, t'ja japim shprehjen lirin njëri tjetrit që të shprehet. Kjo është mënyra më e bukur që mund të bëjë secili individ në shtëpinë e vet. Nëse ndonjëherë, për shembull tek unë, nëse ndonjëherë fëmiu im ma kthen fjalën, pse unë mos t'ja jap atë liri që të shprehet në atë mënyrë? Sepse, si që thash edhe më herët, secili është unik dhe secili e ka në jetën e vet një energji individuale dhe ai person nuk mundet të ndali nga vetja. Pra, ai person shprehet në atë mënyrë sepse është energjia e tij. Dhe këtu natyrisht se është shumë e rëndësishme vetëdia, që ne të punojmë me veten tonë dhe të kuptojmë më shumë në këtë drejtim se çfarë qenë ka energjia, çfarë qenë ka emocionet, çfarë qenë ka energjia individuale e secilit individ, pra që t'ja japim lirinë e të shprehurit njëri tjetrit. Sepse në këtë mënyrë ne prap krijojmë konflikte të panevojshme dhe probleme të panevojshme. Prap
vjen racionalja me akuzat ndryshme se jo ti s'me do, jo ti s'me respekto, jo ti mua me ofendon, jo ti mua me lëndon dhe kështu me radhë. Pra janë probleme komplet të krijuara nga mendja, jo nga thelbi. Por çfarë ndodh pra nëse ne ja japim lirinë e të shprehurit njëri tjetrit? Është shumë e rëndësishme që pra ne të mësojmë që familjarët, sidomos familjarët e ngushtë, të mos i marrim personalisht. Ku ka prind që se don fëmijën e vet, dhe ku ka fëmijë që nuk i duan prindët e tyre. Natyrisht një burrë dhe një grua mund të kenë probleme mes veti, por kur ka harmoni edhe aty është dashuria numër 1 dhe dashuria pa kushte sidomos. Pra kur ne e kuptojmë që në familje ekziston dashuria, atëherë ne duhet të mësojmë që mos ta marrim njëri tjetrin seriozisht as personalisht. Nëse fëmiu im pra ka momente që shprehet, natyrisht edhe mënyra e shprehurit ne mund t'i thuam gjitha, por pa e bërë keq të ndihet tjetri. Por kjo është natyrisht që kur ne vedisohem, atëherë ne dim të komunikojmë, ne dim ta përdorim emocionin, ne jemi domethënë shumë më të qartë, ne flasim më ndryshe. Kjo ka jashtëzakonisht luan rol shumë të madh për harmoninë në shtëpi. Dhe pra kjo, nëse unë tash ja them fëmiu tim një fjalë që fëmiu tim nuk do t'i pëlqej, prap se prap, nuk duhet ta marrim personalisht, sepse ne njerëzit e shtëpisë kur nuk duam t'i lëndojmë, as kur nuk duam t'jemi keq me ata, as kur nuk e mendojmë keqen për ta, por ne secili prej neve për familjarët e vet, për fëmijët, për burrin, për gruan, e duam më të mirën për njëri tjetrin. Por është thjesht prap mendja që i merr gjërat personale. Atëherë pra, çfarë duhet mësojmë ne në një shtëpi? Që e para, ta kuptojmë që ne jemi ndryshe, secili prej neve. E dyta, që dashuria ekziston në një familje. A fjalosesh apo nuk fjalosesh? A ka përlarje apo s'ka përlarje? Në një shtëpi ekziston dashuria. Por është e rëndësishme që të mësojmë që ta duam pra njëri tjetrin pa kushte, pa pritshmëri, vetëm kur ta mbarosh këtë punë ti je mirë, vetëm me pritshmëri pra nga njëri tjetri, nga përmbushja e dëshirës e pritshmërisë së njëri tjetrit. Dhe këtu çdo herë njeriu dështon, sepse ne nuk mundem kur ta kuptojmë se çfarë pritshmërish ka tjetri. Për shembull, prej meje. Një shembull thjesht po e marr. Nëse një baba në mbrëmje vjen nga shtëpia, fëmijët e babait, natyrisht edhe ata kanë qenë në shkollë gjithë ditën dhe janë mjaft të lodhur. Ndoshta kanë pas një ditë shumë të lodhshme, të ngarkuar, me teste të ndryshme. Ndoshta një mësues, një profesor nuk ka qenë i mirë me ta, ka qenë i ashpër, i ka kritikuar shumë. Domethënë truri i tyre tani më veç është i lodhur, i ngarkuar. Derisa të vjen babai në shtëpi, ai fëmijë është i lodhur. Po ashtu njëjtë edhe gruaja. Por tani, nëse ky baba gjatë rrugës që shkon në shtëpi, në mënyrë pavetishme, e pret që fëmijët e tij të ngriten këmbë dhe ta presin babain dhe t'i thojmë, ai e lodh, mirë se erdhe në shtëpi, dhe kështu me radhë. Nëse fëmijët tani në këtë rast nuk e bëjnë këtë gjest, kush është i prekur këtu? Pra, apo e shihni se këtu janë pritshmëritë tona? Babai ka krijuar vetit një film në kokën e tij se unë kur shkoj në shtëpi fëmijët duhet të ngritin këmbë. Kurse fëmijët e tij janë komplet në një botë ndryshe. Ndoshta janë ende me ato mendimet e tyre në shkollën e tyre, në ditën e lodhshme, në kritikat që i kanë marrë nga profesorët e tyre. Domethënë, në çdo njeri ekziston një botë tjetër, një perspektivë tjetër, një kënd vështrim tjetër.
dhe fëmijët e shkret tani nëse nuk e bëjnë atë gjest, babai do të jetë i lënduar, do të ndihet keq, do të filloj t'i çortoj fëmijët e tyre, do të filloj pastaj edhe gruas t'i thot ndoshta se këto kanë edukat tënde dhe kështu me radhë, dhe ja u krijuan problemet pra pa asnjë lloj nevoje. Apo e shihni, në vend pra që t'i lëshojmë këto pritshmëri, ta kuptojmë se secili është unik, pa marrë parasysh, dhe ta kuptojmë që neve asgjë nuk na përket. Dhe thjesht që t'jemi falënderues, për shembull që ta ndryshojmë perspektiven. Nëse një baba në vend që të vije në shtëpi me pritshmëritë e tij se fëmijët e mi a do ngriten në këmbë apo s'do ngriten, që unë erdha nga puna, është shumë e mirë ta ndryshojmë perspektiven, edhe pro ta ndryshon perspektiven dhe ta kthen atë në falënderim. Faleminderit që kam për këtë punoj. Faleminderit që unë tani kam ku të shkoj, e kam shtëpin plot dhe e di se aty me pret gruaja me presin fëmijë. Po edhe e kundërta. Nëse një grua ka pritshmëri që një burr gjatë gjithë ditës së tij të lodhshme ka kryer punë, sepse punët e burrit janë më të rënda, po mendoj me trup fizikisht, ai burr don që në shtëpinë e vet të çlodhet. Dhe nëse një grua tani pret që burri pas një dite shumë të lodhshme të pastroj dhe enët e shtëpisë të gruas, edhe këtu kush atëre po lëndon tjetrin? Janë pritshmërit e gruas. Dhe në të njëjtën mënyrë edhe pritshmërit e fëmijëve ndaj prindve. Sepse edhe fëmijët mendojnë që nëna dhe babai çdo herë duhet të jenë këtu gatshëm për fëmijët. Por edhe këta prindër të shkret, deri dje ishin të vegjël fëmijët e dikuj. Dhe tani janë prindër, por prap se prap edhe ata kanë ditë të lodhshme, kanë përgjegjësi të mëdha. Dhe kështu pra, sa më shumë që e kuptojmë njëri tjetrin, sa më shumë që e kuptojmë rolin e tjetrit, sa më shumë që një herë një akt që duam ta bëjmë e zbatojmë tek vetja jonë. Pra në këtë mënyrë ne vedisohem. Dhe kur vedisohem mbi gjitha këto pika, nuk është e mundshme që në një shtëpi të mos ketë harmoni. Nuk është e mundshme. Pra, pse nuk ka harmoni në shumë familje janë pikërisht këto pika. Sigurisht se ka edhe pika tjera që nuk i kam cekur tani në këtë video, por këto janë më kryesorët. Dhe unë ju garantoj, nëse ju vedisoheni dhe i zbatoni gjitha këto, është e pamundshme që në shtëpinë e juaj të mos ndryshoj atmosfera, të mos ndryshoj energjia, të mos ndryshoj harmonia. Vetëm provojeni dhe vetisoni. Nëse ka nevojë, merre këtë video, përsërite, shiqoje një herë, 2 herë apo 3 herë, apo sa herë ta ndish. Dhe nëse e mendon se e njeh një familje që edhe ajo ka nevojë për një këshill të tillë, të lutem, atëherë dërgoje këtë video më tutje, sepse në këtë mënyrë ne mund të ndihmojmë njëri tjetrin. Edhe ti i dashur shikues, në këtë mënyrë ti mua më ndihmon nëse e bën kanalin tim subscribe, në mënyrë që unë të sjell edhe në të ardhmen video të tilla që thjesht të ndihmojmë njëri tjetrin. Faleminderit që ishe këtu dhe e ndjeke këtë video për harmoninë në shtëpitë tua dhe në shtëpitë e gjithëve neve. Miru pafshim deri në videon e radhës.